Sala e dasmave Mjelma në magistralën Ferizaj Prishtin në fshatin Prelez. Sala e dasmave Mjelma me kapacitet mbi 400 ujse. Ambient modern. Kuzhinë e pasur me kuzhinier profesionist me përvojë në shtetet evropiane. Sala e dasmave Mjelma me shërbim cilësor. Sala e dasmave Mjelma, vend ku ahingu juaj do të mbetet i paharruar.